nderuar miq të emisionit për te futbollit, sot kemi ardhur në qytetin e Laçit sepse do të takojmë kapitenin e ekipit të Laçit, Stipe Buljan. Kemi mësuar që ai ka dëshirë her pas here të ngjitet me vrap në kishën e Laçit dhe më pas të qëndroi atje për disa momente për të qetësuar dhe sot është një nga ato ditë, kështu që ne do të shkojmë ta kërkojmë dhe ta takojmë atje. Më ndiqni.